Në një nga lagjet më të vjetra, në lagjen Tepe në periferi të qytetit të Shkodrës, ujrat e zeza derdhën në kanalet buzrrugës, të cilët janë të ndërtuara ngjitur me dyert të shtëpive. Një fenomen i tillë është prezent prej vitesh. Banorët shprehen se janë vetë ata, të cilët derdhin këto ujra në kanalet anësore të rrugës, pasi institucionet përgjegjëse nuk kanë ndërtuar sistemin e nevojshëm të kanalizimeve. Tash ne kemi këtë ankesën e kanalit si derdhin ton bonjat në rrugës. Kjo është si më i madh juri. Nuk i pastrojnë kanalet kur, edhe ditë për ditë kjo punë është. Kjo paktën të 20 vjet ka vukësh dorë. Keni kena kërku, asnjë nuk ka ardh për këtë punë. Asnjë qeveri. Me thonë, vesh, konarit e depotet për i ta vote, asnjë zonë, tanë rrana. Situata më rënduar ka qenë gjatë muajve të verës ku për shkak të temperaturave të larta, janë shtuar më tej për risqet për përhapjen e infekcioneve. Pa, shumë i madhë. Leni, më shkajat e të në komplet, të është banja komplet. Pa një fillim këthej stepes e dhe në fund, vetëm banja. Pavarësisht kërkesës drejtuar institucioneve përgjegjëse, banorët e lagjes Tepe nuk kanë marrë asnjë përgjigje për zgjidhjen e këtij problemi. Në këto kushte, të zotët e shtëpive kanë marrë përsipër të pastrojnë vetëm kanalet para dyerve të tyre, deri në momentin që institucionet përgjegjëse të ndërgjegjësohen për rëndësinë e ndërtimit të sistemit të kanalizimeve në këtë lagje.